është problem me ata që kur vdes, me zërë e qujnë të vorri dhe ja falin gjenazën. Dhe më edhe si s'ka falaj, ja falin gjenazën. Deshti e s'deshti. Edhe, mu po mu qu ky, thot, ku po më qënim edhe? Po ku më falin namaz, se më kënë gjallë dhe ju ku ma falin gjenazën tash. Për më ja vërtetu këtina, ja vërtetujnë edhe familja, ku shkojnë me vorros, familja rrinë anash, e musliman shkojnë ja falin gjenazën. Me konë ta manë kësë pas ka falin namaz, familja rrinë anash, e musliman t'ja falin gjenazën. Pra, inshallah kjo ndohë rrallë të na, vazën musliman. Vazën musliman, nëse me namaz, me zeqat, me Ramazan nuk folin për këtu probleme, kush do të na folni? Kanë me pru na këtu me fol. Hajde. A mi pru këta hoxhallar tonë tash janë me bidate, këtu me na fol neve? Apo kush? Mas me fol na, kush do të vjen me na fol neve? Vëllezër musliman, bëni dua në këtë ditë të ndershme, sepse Allahu ka lënë një orë të fshehtë kur lutjet pranohen në këtë ditë e madhrueshme të xumas. يقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم. Vllazët e ndershëm. Kjo pjesë ke për ata që se falin disë namazin. Po për namazlina me thonë najsen. A ke me thonë najsen edhe për ta namazli? Pejgamberi alayhis salam tha, mu me është bë si përfaqja tokës pastrim dhe xhami. Domethënë, si përfaqja tokës pastrim dhe xhami. Domethënë ti ku ski ujë, atëherë merr me dhe, merr tejmum. Ku ski ku tjetër më shku në xhami, atëherë ki mundesh livad më fal. Domethënë, si përfaqja tokës është xhami. Pra, edhe ky njëjtë, kur del para Allahit, si ka bo namaz, vetë ta ki namaz, thot, po, kam namaz. Po është problemi se çfarë namazi ki. Ato ka pranuar namaz. Atë në qofë se namazin e ki në regull, krejtë senet vinë në regull. Nëse namazin nuk në regull, la, atëherë senet nuk i ki në regull, nuk pranohen të mira. Një namaz në xhami, ja kalon ati në shtëpi me 27 deregje. Po ena. Po nëse s'munesh me ardh këtu mi falë në mesgjid, atëherë bile falin në shtëpi. Nëse le pa i falë hiç. Jo, s'po mëj me ardh tu, s'po falë hiç. Bile edhe të shtëpia falë. Pejgamberi alayhis salam tha, xhamia do të zbukurohen e namazi pak do të falet. Tha, ezani do të nihet, po pak do të përgjigjet. Kurani tha do të zbukurohet e pak do të lexohet. Po ashtu pejgamberi alayhis salam tha, nuk i pranohet namazi atij që nuk i plotson rukjet dhe sejdët. Ka vllazër, plotsoni rukjet dhe sejdët. Jo bis hujju qafus fiskulturën me bo. Huzejfe bë Jeman, po një njeri që s'po i plotson rukjet dhe sejdët. Dhe i tha, ti nuk e fal namazin. Me pas vdek shtu, tha, kishe vdek si jo musliman. Qysh po falesh ti? Mon, si s'po fal namaz. A njeri tha, po në fal na kështu që 40 vjet. Tha, ti që 40 vjet s'ki fal namaz. S'tu ka pranu namazin. Mon, si ki plotsu rukjet dhe sejdët. 40 vjet. Dhe në tjetër në tregim thot 60 vjet. Dhe më hëndë thuhet se një njeri ka fal ashtu 60 vjet nuk pranohet, dhe më hëndë nuk i ka plotësuar rukjet dhe sejdët edhe s'u ka pranu. 60 vjet. Po tash na po flasin për neve që jemi këtu në mesgjid. Kjo është pyetje për ju edhe për mu. A e falim namazin rregullisht 5 kohë namaz. A e falim?
Kjo është pyetje për ju edhe për mu. Inshallah përgjigja është po. Inshallah. Po a falim familjarisht? Më thonë a e thirrim edhe familjen tonë më falë. Apo bis një. Si duhet ka herë edhe familjen me quti, jo veç vetë. Pra, ku ka nis njeri më shku me falë sabahin, i kanë thonë, ka thonë pejgamberi alayhis salam, a e ke qu familjen, të më thonë, qa kishe pati mu të kallë shpija si tash, mi hi zjemi, ka thonë isha këthy, isha pështu familjen. Ka thonë ktheu se e ki lanë familjen në zjem. Mos i ki qu me falë namazin, e ti e arë tu me pështu. Kjo është njërë. Vllazët e ndershëm, nëse një njeri falë namaz e nuk falet, nuk nalet prej të kësijave, ai nuk ka falë namaz. Domthon falet e s'nalet prej të kësija, se namazi është për me të nalë prej të kësija. Thot, ai ka bë fiskultur. Nuk është falë. Pse ai ka falë namaz, po prej të kësija s'po nalet. Namazi, vllazën e dashur, e ka brendin e vet. Domthon shpirtin e vet. Domthon pejgamberi alayhis salam tha, nuk ka hisi njeri prej namazit përveç ata që ka prej tu shpirtnisht. Domthon shpirtnisht, ti kur të falesh, jo vetëm hajt të falë pranohet e s'pranohet. Veç ashtu. Pra ashtu, një njeri erë të pejgamberi alayhis salam, tha, po kam vezvese kur po falë në namaz. Pejgamberi alayhis salam i tha, po, ky është shejtani me emrin Hanzeb, tha. Ky vjen atëherë ti kur je në namaz, tha. Edhe ky munohet me pengu ty në namaz. Pra, të dashur xhamat, na shumë njerëz him tu në mesxhit. Po sa him në namaz është pyetja. Him na këtu në mesxhit, po namaz a him na. Çajo është pyetja. A din çka do të thonë me hinë në namaz? Me hinë në namaz do të thonë me dal për kësaj dyjaje. Me dal për kësaj dyjaje. Mirë po dikush kur hin në namaz, çatëherë i sjellë dyjaja. Kur të hin në namaz, atëherë atina i sjellë dyjaja. Më thonë njëni e kishte mshef një qyp me pare, edhe ka arru venin ku ka mshef. Edhe ka thonë njëni, ka thonë, shko falë namaz. Kjo shku me falë namaz edhe, kur e falë namaz një ranë në me, ju kujtu. Tha, he bre, për që shë diti ti? Tha, po, qatë moment ati kur të falesh në sejtë dhe kur të bish, tha shejtoni të i vjen edhe të i kujton ato senet e dynjas, tha. Po ashtu tha një tregtar, tha u merki me tregti. Edhe shkoj ke vetëm namazin e akşamit e falke. Edhe e veçin shok, po pse ti s'po vjen tjera namazin e fal vetëm në akşamit? Tha nuk kam shumë problem për akşamit. Tha pse? Ajo merki me tregti, tha, unë kur lidha namaz të akşamit, tha, krejt më kujtohen ata burslit, kush më ka bërë, sa më ka kujna i kom bërë, tha krejt, që atëherë, tha, unë ma shumë t'i kom dobi, tha, në namaz të akşamit. Më hanë mos bojmë edhe na kështu. Kur të falim namaz me në ronë në meni dhe kush në ka bërë problemet. Ti problemet du të milanë, vllazë. Pejgamberi alayhis salam, te pejgamberi alayhis salam edhe një njeri dhe pyeti, tha, gjithashtu tha, kur po falna, tha, po kom, tha pengesa, po kom, tha, ky është shejtani me emrin e Hanzeb, tha, kërkoj mbrojtje te Allahut, tha, "Udhu billahi minash shaitanir rajim." Tha sikur, domthon, një njeri tha ku ti jesh të shku të bën hyjim një qen, tha dhe ti i thu gazes, domthon, i thu Zoti qenit, i thu e bën që qen do më hongër. Çashtu tha dhe i mbështetesh Allahut subhanahu wa taala, edhe trun pe shejtanit te udhu billahi. Na gazet nas shur të ndeshëm, kemi xhamat elhamdulillah me 5 kohë namaz. Po kemi xhamat javor.
Në gjuma. Më nuk vjen tjera namaz, as nuk I fal, po vis në gjumaja kur vjen, ai nuk e lën. Se më bo me ik, ai e din atë hadisin se 3 gjuma me të kalu, bëhet një pikë e zezë në zemër. Edhe ky se lën pa ardh, ama tjera nuk I fal. Po kemi edhe xhamat vjetor. Domthon vjetor, vis 2 herë vetë ata vin. Domthon në bajram. Ai nuk vjen tjetër veç kur është bajram. Kemi edhe xhamat, po ata nuk I llogaritim si xhamat. Zoti na rujt, thonë, mu ka mas më shkel në bord xhamis, e le më me ardh me fal namazin. Njëri ti kish pa hi lopa në bord xhamis, tha kjo hajvan është u hi këtu, tha se a hi unë, kjo lop, tha kjo s'dim, pëse unë s'hi këtu në bord xhamis. Një djalë I ri shkojte pejgamberi alayhis salam me flejt një natë. Dhe pejgamberi alayhis salam u çu me fal namaz natë. Nuk e thirrë këtë djalë I ri, u çu, tha dhe u lidh namaz, tha u çova dhe une, ju lidha mastina, tha në rekatin e parë nisi sure Bekare për fal. Tha haj se e fal e kënon veç gjyse. Tha e kënoj krejt. Tha nisi sure Ali Imran. Haj thash veç gjysen, e fali krejt. Atër tha nisi sure Nisa. E kreve dhe sure Nisa. Do më thonë, një rekat 3 suret më të gata, pejgamberi alayhis salam një rekat I fal. 27 faqe në një rekat. 27 faqe Kuranit në një rekat. Në natyra e njerit të mirë është namazi natës. Pra, pejgamberi alayhis salam tha ka rajta njeri se don Allahun e nëse nuk fal namaz natë. Ka rajta, rana. Ai thot, unë e dua Allahun, po kur si s'fal namaz natë ai ran. Pra, vllazët e ndershëm, mos bëjmë për atyre se e kemi lënë namazin, e kanë lënë namazin. Edhe gjithashtu se erdhi një djalë I ri te pejgamberi alayhis salam për fund, mos me tepru shumë, tha djalë I ri, rreth 17 vjeç, erdhi një kish Ruben ibn Kam, tha ky pejgamberi alayhis salam do kemi marrë abdes, ai I rreki gati edhe e po pejgamberi alayhis salam se po don me vet ky diçka. Edhe I tha sel, lyp, thuj. I tha ky djalë I ri, I tha es'eluke murafakate fil gjenne. I tha, lut ju Allahit që t'jom me ty në xhenetin e Allahut bashkë, në shoqërinë tonë. Pejgamberi alayhis salam I tha, e tjetër gjë, ky apet I tha, es'eluke murafakate fil gjenne. 3 herë e pyeti pejgamberi alayhis salam, 3 herë u përgjigj këtë pyetje, tha, kom lut ju Allahut se kom qef me ty me kon shoqërinë tonë në xhenetin e Allahut. Pra nuk lyp këtë tjetër shka, më kur na kishim lyp, hajtë pedu një gru, ose pedu pasuni, ose pedu një... Po ai lyp këtë me kon në shoqëni me Allahun, me pejgamberin alayhis salam. Pra lusim Allahun, që të na bajt, që të jem nga të pejgamberit alayhis salam në xhenetin Firdaus. Lusim Allahun,